A kërta mujtë me të pytë që ka kënë qëta që baba ka është mirë. Sekreti, ja? Sekreti. Që kjo është ustaje? Sekreti që baba këna është mi që mishë gjithmoni freskë. Në prejnë a vetë, dhe më thonë... A vetë e prejnë? Ku prejnë a vetë në kohë, kur gjithë dhe më thonë një këtë dhe mishë i prejnë a vetë, prejtën produkte të una përpës mishë i borë që ka blejet, më shknit mishë i kojtë zhvjen edhe pak se somet, së gjukë, djekstat, që s'ka vica normal që bofat, ke gjithë produkte të una. Të të metë, se po duhet dëmi marrë, vëllë. Po. A mune shumë su? Vesh cëllët janë, cëllët mujmi... Që e qëtate? Jo, po du me prejtë. Njerë qëto, njerë qëto. Po du me pjek një pak. Me pjek një pak? Po. Me pjek një pak që... Dhe me thonë, dhe pak është dhe që bapa dhe ne... Ne e kotër të abukës. Ne e kotër të abukës. Ne sa pëtën të? Se... Masave dhe të misil të, veç me sy. Qysht të eshen si tani që të të pjekë? Ku, të mi merë ka metë. A do me qitë biberë këpë? Qitë e vetë? Biber jo veç kryp. A i ke qitë parëzit kryp, a? Ja, ja, si që isëm pjok kryp që... në korë. A, okej, okay, jala, që të kënë të mirë, po. Së pja frishe. Cire të kanalin e që kom poplu, ato u dikon, po së kom kujtu. Ato anë, e të ATV, ja. ATV, ja. Si që isë tirë dhe janë? Rrugës për. E, rrugës për, se së më bikin me. A po? Që më bikin me. Falënderit. Ta shas pa qajs dhe me në nëshua. Ja, për pinu dhe ka qaj që dohë të mbohë që të? Tane. Dhe ishemi. Një mirë si e, shkaj mirë. Onë i pjeka dhe që bo, pa e i mora. A për një puna? Tek që hina edhe në zgarë që atë vë loj, Allah ju koftë. Po më nëvë. Shumë që shumë. Më nëvë më loj, mi a bojë zmejtë. Allah, bravo. A për me të pytë, kur të sot qaja dhe së të dhe qëta shë ke qitë? A ke mujtë me numëru? Nga 400. 400? Dhe qëtash? 400. E ju të është veqë 7. E ti po firme 7 qaja me thonë, për më bo bështë të kanë. Ja, s'pa s'ka shumë. Dhe me kalu të 7 vecë dhe më bo bështë të kanë. Dhe me apiku e. Në është ta fëmija janë, së më bështë. Zuar. 7 janë? 7 jutë jemi është i tretit. Feqe babturës, drejtë në qajtore. A petë morë qaja? Tejtë. Kushtë të qitë? Pronarë, o, pronarë. Ai dalim diell ta shkri çapën pak se ma poshtë, ma poshtë. O, sot. Ti më ter çel pon. Okej. Mi lajm mio çaç i mirë. Po moj, ne e vazhdukim nogët. Tereni në ushtre se qafa dhe me thonë është kaput. Ashtë të mlim të ekstrem shumë. Qëtasha ku po përbi, në asë po moj me... Së moj me përbi që shdohet. Në ashtë ta jem të ju dëshpru në ushtri, po... Qa e bo, së është e deshta anë e më smuk. Më mi kërpu kejtë falje ushtri në live. Dhe besoj që kësejna prapë këto, dhe bëjt që është mas mire, e promovoj që shohë mas mire. Po, besoj që diçka ju kina s'jil. Arruva me thonë që falënderit edhe Zotë Shaban se konakun ma gjejti. Po, vjen keqë së pëmoj edhe me shfrytzua konakun. Po besoj që numërin e bono edhe herën vjetë të kërdi shkoj të ajë. Qaq. Se menu që po bëhe e gare, më thanë që më dyjnë dy avë për shërë. Adelina për një.
E nes nuk ma gjujte. A ki